Kreshtat e bardha të Alpeve Shqiptare mbajnë në gjirin e vetëve në banimet të lashta, të cilat e ruajnë me krenari historinë e tyre. Ngjitemi ngadalë drejt këtyre bjeshkëve për të mësuar një pjesë nga kjo histori. Ndalemi në Bele, në vendin e kreshtave të bardha, në vendin e rallë ku bën skifteri vezë. Belaja, ku njona kajtë Kosovës. Uji i ftohtë dhe i bollshëm, kullosat e begatshme pyjet e pasura me drunjë dhe të përshtatshme për gjuetisi dhe mbrojtja e sigurt, kanë bërë që banorët e hershëm i Liro Arbror të përqëndrohen në këtë vendbanim kaq të bukur të rrafshit të Dukagjinit. Bellaja, në aspektin antik, identifikohet si vend arkeologjik, si vend me një kështjel, me një kish, që duhet datoj nga shekullit 3-4 ose 5. Bellaja është ndër vendbanimet më të vjetra të Kosovës. Shtrihet në veri perëndim të Deçanit, në rrafshnaltën përmbi bregun e majit të lumit Lumbardh, 6 km mbi manastirin e Deçanit, rrëzgrykës së Deçanit në Alpet Shqiptare. Flasish për Bellar, është një rëndësie të veçantë, për shkak pozitës që ka në kryqen e manastirit të Deçanit 6 km larg tij. Është lokalitet malor. Fshati përbëhet prej tri lagjeve. Belleja e poshtme, belleja e mesme dhe belleja e epërme. Bellaja si fshat përbohet për i tri lagje, edhe kufit e bellajës egzistojnë sikur kufit e se cilit fshat e se cilis zonë në Dukagjin edhe në Kosovë. Në me thonë është bellajive pe këtu ujtë në prue dhe këte e në një guri me bëhet në ujtë. Emërvendi Belle rrjedh nga latinishtja bellum, belle, që do të thot luft. Pra, banorët e këti lokaliteti janë konsideruar popull luftarak, malësor, të panënshtruar. Kanë qenë njerëz të pamposhtur, njerëz tipik malësor, që nuk janë gjunjëzuar asnjëherë para kurkujt. Të flasish për etimologjinë gjuhësore, është një veçantë, sepse fjala Bella duhet të rrjedhë nga fjala Bellum Belli, që do të thotë luft, që identifikohet me popullatën e kësaj ane, njësisht të këti fshati, popull luftarak. Për mendimin tem është vend i shenjtë. Mbase emri i fshatit mund të ketë lidhje dhe me fisin i lirë, Ballej, sipas Pashkovasës, viset e sot me shqiptare veriore, hot, kelmend, kastrat, shkrel, shal, shosh, mirdit, mertur, Krasniqe e Temal, u përgjigjen fiseve ilire, Ballej, Meset, Meuli, Enkelej, Tauland, Autanin, Ardian e të tjerë. Dihet ma vonë duke marë parasysh edhe pozita, edhe organizimi, edhe jeta, edhe besimi, edhe shëshria, Ballaja ka luajtur rol shumë transishe. Edhe në vijen transversale të lidhes me Shqipërinë, edhe në vijen e lidhes me Malin e Zi. Karta gjeografike për territorin e Kosovës të Katip Çelebiu të vitit 1635, Belleja figuron si Bella. Banorët e sotëm të Belles, të fisit shal, i përmendin paraardhësit e tyre në shumë breza. I pari i Bellagjinjeve të sotëm përmendet të jetë Gila i Kol Martinit,
i cili kishte 4 djem, Ahmatin, Lulin, Marashin dhe Ivanin. Ahmat Gila, Ivan Gila, Dag Gila, edhe Marash Gila, edhe Lul Gila. Trollin më të hershëm e kishin në Bellin e Poshtme. Me kalimin e kohës dhe me shtimin e antarëve të familjes, Bellaxhin të ushtrin edhe në Bellin e Mesme e në atë të epërme. Krejt Bellaxhit janë pej familjes Dokaj. Vëllazrit më të njohurat të Bellis janë Hajdinajt, Çekajt, Lulajt, Ahmetajt dhe Elezajt. Bellet sipërme kanë qenë Hasan Beqiri, Rustem Beqiri, Demush Tahiri, Halil Tahiri, Haji Alia, Ukrama. Kanë qenë edhe një familje e cila është në Grabos të Pejës dhe një në Grabanis të Klinës. Më thonë, 6 familje aktive e 2 familje që të kanë shku kohë ma parë jashtë Bellas. Në Bellë ende janë gjurmët e 3 kishave të vogla apo kishëzave ilire shqiptare. Deri vonë kanë qenë do kisha të vogla, si kisha të fshatit. Saksisht po kisha ka ekzistu në Bellën e Ulët, sepse atje kemi jetuar të gjithë në Bellën e Ulët. Pikërisht ku pretendon kisha të qenit tash tin në domthonë në kontroll, po pikërisht atë pjesë Bellës Ulët. Pikërisht aty ku në vendbanimi i parë i parëve tonë, kur në altu rritje, në altu të ushtrimo në altë nëjë. Këtu ku jemë në Bellëja Mesme. E kemi kishën sën Bellëja që ka egzistu për në atë kohë edhe sot i ka temelet. Sot më shku i gjojmë temelet e kishës, i gjojmë fotografinë shpel, që në kohën vizatimet e kishës, vendet e trenve, që në kohën kisha, kulmi kishës. Kisha më e hershme është ajo në Bellën e Poshtme. Në shpilën e madhe, e cila u takon shekujve 3 e 4 të erës sonë. Por është shumë rëndësishme se kjo kish dhe kjo monument do të ruaj gjurmët e historisë e në periudën mesjetare, gjithësisht në periudën e feudalizmit të lluar, gjithësisht pasardhës së pandoshanit pushtet. Kisha tjetër, ajo e Shën Nikollës, u takon shekujve 4 e 6 të erës sonë. Aty pranë gjendet edhe veku i Krajlicës, ku në vitin 1332, mbreti Stefan Dushani, i fisit i lirë Tribal, për një kohë estrohi gruan e tij Elenën në këtë pjesë të Bellës, për shkak të trazirave që kishin shpërthyer në atë kohë rreth rindërtimit të kishës së Deçanit. Duke marrë parasysh se Bellëja si epicendër rëndësishme edhe strategjike, edhe ushtarake, edhe fetare, Dushani që ishte i fisit Tribal, me doratën e tij të vitit 1330, e identifikon Bellën në kuadrët manastirit të Deçanit, dhe nga pozita vështirë e jetës tij, 1332, bashkëshortën e tij, ai do ta tërheqë në kështjellën e Bellës. Aty do të vendoset edhe veku që është veku i quhet vet i Kralicës. Është më rëndësi thua se popullata e Besës, e Fjalës, e Bellës, ruajti dhe strahoj bashkëshortën e Stefan Dushanit sepse e konsideronte të ti. Pse e tërhoqi Stefan Dushani bashkëshortën e ti dhe ja vuri vekën për të punu? Për shkak të sigurisë që kishte dhe për shkak të maraveshjes, sepse popullata e rrethit të Deçanit e gjitha fshatrave e kishte bërë rezistencë me reformat që i kishte Dushani në aspektin kishtar, ekonomik dhe politik. Dhe gjitha dëshmitë tregojnë se Bellëja ka luajtur rol shumë të rëndësishëm edhe në aspektin historik, edhe në aspektin politik, po veçanërisht në aspektin ushtarak. Ndërkaq, kishën e Shën Nestorit në Bellën e Epërme në shekullin e 16 e doxhi ushtria Osmane. Pas djegjes, Shën Nestori e mori kryqin e kësaj kishe dhe e vendosi në kishën e Deçanit, pra në manastirin e sotëm të Deçanit, ku gjendet edhe sot e kësaj dite. Manastirit
dëqanit, që ka qenë manastirioni i shqiptarve, edhe ata e kanë uzurpu Serbia me ato metodat e veta, me ato falsifikimet të freskave të historisë, sa jo ka qenë kishe jona. Nga fortifikimet, faltoret e kishat ilire paleo-bizantine të asaj kohe, në këtë fshat të lasht, edhe sot e kësaj dite kanë mbetur gjurmët arkeologjike, si që janë vizatimet e mbishkrimet në shpellat e shumta, në terenet e katundit të Beles, dhe gjurmët e rrugëve dhe pik vrojtimeve të këtyre anëve, të përdorura atë shumë në kohën antike, ilire, romake. Në rast reziku, kushtrimi lëshohin nga Beleja e poshtme, te guri Sokolit, në Belej të mesme, e prej andej te guri Qardakut në Belej të epërme dhe Anasjeltas. Kalarhonja, rriti një gohë për një metër, një gjënë. Disi janë konë të vene, guri Sokolit i thonë qaj që shijet, pe atje i shijet aj guri në eltë, guri Sokolit. E në rafsh guri Sokolit, janë konë dhe vorët, banorëve tonë. Tu ka shërbua veni për mirë këshyër njën e unë mikit. Kërë kanë një ata dishka atje, atje kanë donë ngurë Sokolit atje, kanë qitë i herpush për me hetu në knenën edhe ata bëllaja poshtër atje. Ashtu që ata pleqë, ato thoni që në forë rrëth një bëllaje, lënë për shtypje sa u forë për gjitha fshatrat, po për bëllajnë. Si strejmore e koçakve, si pik sulmi, si vend strategjik. Edhe çdo kush që kam sy të boj një qare të tik për i Serbije, edhe të del ka gjetë strehime dhe ka gjetë bujari edhe nere. Nikosisht okun rrugë shajtë, çdo njëri që është rrezikuar në dugazhin, kam sy Belen për medalë. Belesi ashtonte madhështin Kalaja, vendi ku gjendet Kalaja, është i rrethuar me shkëmbin të lartë, kurse në jug i rrjedh në këmbë lumi. Që nga vitin 1371, prijesit e Beles mbanin lidhje me Balshajt, dinastinë e Dukagjinëve, Spanët e më vonë me Bushatlind e Shkodrës. Banorët e Beles, si popull luftarak që ishin, morën pjesë në betejën e Kosovës më 1389, në një varg betejash për mbrojtjen e shqiptarëve në krainat e Sandžakut të Nishit. Morën pjesë në mbrojtjen e Plavës dhe Gucis, në luftën e Nokshiqit, por edhe në shumë përballje të tjera luftarake, në organizimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, më 1878, pastaj në kuvendin e Verave të Lukës, më 1910, në kuvendin e Junikut, më 1912, në luftrat e zhvilluara për mbrojtjen e trojeve etnike, në periudhën e viteve 1941-1945, e shumë ngjarje të tjera historike. Se honë e dënë që 2000 vjetë jam ty e të ushtu. Bëllaja duhet me di që është banorëve të Bëllas. Që tu jem le, që tu jem rrit, që tu kom me 30 vjetë. Po, kisha thonë diçka, po tash si ashtë venja, renja, ajo, Bëllaja është një ndërfshatrat e vjetra të komunës dhe qanit. Bëllaja ka rrujt popli e ka rrujt kërët. Në të gjitha kohrat, Bëllaja ishte konak e strehe sigurt, për të gjithë luftëtarët e trimat që nuk pajtoheshin me robrin e të huajve. Këtu janë strehua njerëzit të cilët kanë qenë dasha kësi të okupimit e dasha mirë të liris, kështu që këtu janë strehua kur kanë qenë ditë mushta, kanë gjetë konak, kanë gjetë strehim, edhe për atë shkak këto kula janë djegë, plus edhe masakrat janë bon. Edhe pse ky vend ishte i fortifikuar për nga natyra, banorët e Beles jetuan edhe në kulla fortifikata. Katundi kishte edhe tre mullinjë që shërbenin për bluarjen e Misrit, të Elbit e të Thekrës, për nevojat e banorëve. Për mullit Beles, mui me thonë se
Qëtu afer, ka egzistu mullini që e kanë quajt pleste vjetër, mullini i shokve. Faktikisht e tregon se në atë mullin është blue, kanë blue për një kohë këtë bëllazhi dhe s'kanë pas rrugdalje tjetër. Ndërsa ma vonë, shumë ma vonë, Lulja e të kanë ndërtu mullinin e vetë, Alija e të kanë ndërtu mullinin e vetë atje, ndërsa ajo pjesë s'ka pas ku të ndërtën mullin e kanë shpizue një kohë mullinin e shokve, ma vonë, me shkatrimin e ti e kanë shpizu mullinin e Lulej. Në Belen e mesme një, mullin i shokve, kjo mullin i Alija, edhe një konë në Belen e poshtme. Tre mullime ujë. Edhe në thëshin plesë që kanë pru dhe qani të rabrek, kërë bo ngri një fort, se proje këtu kur herës si në ngri, se konë ramja e ujtë, i kanë arpe poshti me blu mil në atë kohë, me blu. Ndër kullat më të daluara ishin kulla e Hasan Beqirit, kulla e Hazir Lahës, Elan Halilit, e Demush Tahirit, e Syla Lisë, e Zënun Sylës, e Ali Metës, e të tjera. Këtu jemi para trullit, ku ka qenë në ndërtu me kula e Hazilas. Kula e dytë me radhë, pas asajt Lan Halilit, kula trikatëshe, e cila i kapsue dheri me tash kjo edhe ajo, e krejt Beleja tri djegje. Në kulat e Beles e kishte konaku në të gjitha kohrat Mara Shpali i Shkodrës, Deli Pietri e Vuksan Gjoni, Isa Boletini Mitrovicës e shumë trimat të tjerë shaljan vinin të kusherin të tyre në Bele, si në shtëpin e vetë, veçanarisht të Hazir Laha e Lan Halili. Në Bele është i varrosur edhe djali i Mara Shpalit. Mara Shpalit në qumë për Bele, edhe sot është veni ku e kanu si ka dorë shku në Shkodër. E ka unë një gruë, një kurë, e ka nuk ka pju, i sot i thonë kroni Mara Shpalit. Ate ka bom ledhen në Mëllëhiq, në shokë dhe se i kemë pasë të një vloa ka pasë atje. Mi blaznisht vetë, mi le i thonë është në kongë. Do dhe në shole ranë të shtojtë, që janë besë në shëqishojtë. Rëfimet e Bellaxhive shkojnë edhe më larg në kohë. Ata thonë se në Belle ishte strehuar edhe mbretresha Teut, derisa e plagosur po kthehej nga betejë. Prej andej, pas shërimit, ajo kishte kaluar në bokën e Kotorrit në Rizon. Teuta, o konë në Belle, o konë e kem kalen. Burit Teut, o vranë në betejë në Romak. E të uta o plagos të ashtonë bële, që aty kënë kaleja. E ka pas frikë me nëse kënë e plagosne, o i ka moni po ushtri, edhe i ka qitë të kula që lisë, që i thonë të ashti, edhe o strehu që aty. Në Bele ishte strehuar një kohë edhe Lek Dukagjini. Me rast në qëndrimit i Sabulitini këtu, do të thotë gjithë Bele gjithë, në ramje, ditë njën të burë dhe ti, me ndëgju biseda, me ndëgju njarje, për arsye se ata për ta ka qenë një njeri i madhë. Isa Boletini ka pas një histori shumë tashpër nga pushteti sërba tërsh, të tërshëm aje e ka gjetë një strehim edhe një përkraj edhe në Bele. Beleja i kishte përfaqësuesit e vetë dhe në ngjarjen madhore kombëtare në shpallin e pavarësisë së Shqipërisë më 28 nëntor 1912. Isa Boletini në krye të 400 luftëtarëve nga Kosova kalojnë nga Beleja për në Vlorë. Dihet se bashkë me Isa Boletinin ishin edhe Hazir Laha, Hasan Beqiri, Col Sokoli, Smail Çekaj e të tjerë, të gjithë nga Beleja. Madje Hazir Laha, së bashku me Isuf Bardoshin nga Isniqi, ishin dy kosovarët që ngritën flamurin kombëtar në Vlorë. Ka qenë Hazir Laha dhe i Lulej, ka qenë krahu i djathtë i Isa Boletinit. Hazir Laha ka pas një të kalume e cila ka mbetë në kujtjesin e shumë burrave. Faktikisht, kur thomë se ai ka marë pjesë në 1912 në shpallosin e flamurit, a gjithmonë është marë me qashtë e kombëtare.
Shumë trima e luftëtar të Zotët nga Belleja janë ndaluar në të gjitha luftrat që janë zhvilluar për mbrojtjen dhe çlirimin e trojeve shqiptare. Luftëtar të daluar ishin edhe Demush Tahiri, Halil Tahiri, Mus Hajdini, Sylalia, Dervish Çeka, Hoxh Lula, Cur Zymeri, Zenel Çeka, Zeqir Luli e shumë me shumë trima të tjerë. Hazir Laha e Arif Bajrami sundan kur nga Isa Boletini. Lufta ka pas gjithmonë në bëllë. Komida jemi kuen gjithmonë në bëllë ka pas, koqak. Asi të partë tonë, jemi kuen koqak. Hasan Veçiri zbashku me Demush Tahirin, Halil Tahirin dhe këta bashkëvendasit këtu në Bellan e Epërme, kishin qenë njerëz që i kanë bërë rezistencë gjatë tërë jetës së vet armikut. Kaçaku Hasan Veçiri në shenjë hakmarrjeje për vrasjet dhe masakrat që kishte bërë ushtria serbo-malazeze kundër popullsisë civile në Bellë gjatë okupimit të Kosovës më 1912-1913, pavonuar kishte organizuar vrasjen e Sav Qirkoviçit, vëllait të Arsenije Qyrkut, kriminal me damg pjesëmarrës në masakrat në Bellë. Se Mija Hasan kesh pa ik pe këtu, mu i peshkive, e kesh pa shku në Malësi. O qua Hasani prej ati het, e ka arë thru bjergve, e ka dalë mjestrësit, e ka arë në Libenis, vlajnë dhe në Qyrkit, e ka vra. Hasan Beqiri, i cili ka qenë një kaçak i përbetuar, për arsye se asnjëherë nuk është gjunizuar para armikut. Për shkak të qëndresës kundër armiqeve dhe për shkak se nuk bindej as nuk pajtohej me robrinë as kujt, Bellën e dogjën shumë herë. E dogjën turqit në kohën e hyrjetit në vitin 1910, për shkak se në Bellë ishte strehuar Isa Boletini, të cilit në kryengritin armatosur ju kishte bashkan gjitur djelmnia e shalës, e në mesin e tyre dhe shumë luftëtar nga Belleja. Këtu kulla më spari si pas thonjes plezvi janë djeg në kohë Turqi, si ka djeg Turqia. Bellën e dogjën okupuesit e rinjë më 1913, me qëras të ushtrit serbo-malazeze i masakruan edhe banorët e fshatit, gra, pleq e fëmi. Edhe ne kanë djeg me dhi, dhan, lop, që kem posë në mi këtu. Kulla atë lasë, kohë Serbijës, kohë konë Serbija në atë kohë. Tri, hera djeg. Në vitin 1918, Bellën e dogji sërish Serbia. Ka ndodhë dhe 1918, për sëri ka ndodhë dhe invazionet dhe pushkatime këtu të Bellazive, edhe okollë venis kanë posë ku me jetu, edhe aty 5 vjetë të mushkullet kanë jetu të portu. Më 1923, e dogji ushtria italiane me pretekst se në Bellë janë duke e ustrehuar partizanët. Ndërkaq, më 1925, fshatin e dogjën partizanët me pretekst se aty gjatë luftës janë strehuar ballistët. Belleja o kallë tri herë. Herën e parë 1913, që atëherë kur i kanë morë edhe i kanë grinja ta, ushtria malazeze. Herën e dytë në vitin 1942, ushtria italiane e kanë kallë me pretekst, me vretje, të i thonë që i pomani komunista. Bellëja është i djegne për të katërën herë, për që tash më s'flasim për tri herë për para, ndo me thonë e ka djeg Italia, ka djeg kjo Serbia, ka djeg Crnogorja, prapë se prapë apet e djegi Serbia të është i këtu. Pushtuesit e ndryshëm, e dogjën, e poqën dhe masakruan Bellën heroike, por kur nuk e nënshtruan. Ishte fshati vogël për nga numri banorëve, por me nam të madh për heroizmat e treguar gjatë kohrave. Në vitin 1912, Bellëja i kishte vetëm 16 shtëpi. Bellëja si fshat në atë ku është përbo pej 5-16 shtëpive. Në fillim të nëntorit të po këti viti, gjatë deportimit të forcave okupuese malazeze serbe, për gjatë grykës së Deçanit, nga drejtimi i malit të zi, në Bellë ju bë rezistencë fuqishme duke e penguar deportimin e tyre nga kjo anë. Bellë vazhdimisht ka rezistuar. Bellaxhit veç kanë qenë gjithmonë thumin e kritikës. Në mars të vitit 1913 në Bellë, ushtria serbo-malazeze e kreu njërën ndër masakrat më të përgjakshme, duke i vrarë e masakruar 10 banorë të fshatit. Ushtria malazeze e ka
rrethue Belen, edhe i kanë zirë moshkujt edhe kajt banorët i kanë zirë për jashta shpijeve. Më 14 mars 1913, ushtria serbo-malazeze e prirë nga Sav Batarja e rrethoi Belen me pretekst të ndjekjes së komitëve. Një numër i madh i grave me fëmijë kishin ikur para se ushtria ta mbyllte këtë unaz dhe ishin strehuar në shpella ose kishin shkuar në gjini. Familja ka ikë, ka nërti në shpella, është një shpella shumë e madhe, i thomë shpella e hëndish. Babgjyshim me Metalia, të Ralia kanë qenë në Cermian të lekajt, të dojtë e vetë më nërët vetë, të më nërën rasisht kanë shpetu. Adem Bajrami, Tjali Bajram Bec, ka qenë tre veqarë, i veshën pështjelës, flokë të gjata, edhe kanë lënë si rëtë vajzë. Ekspedita malazeze serbe i vrau meshkujt e shumë familjeve, të gjitha ta që i zunë, si vëlezrit Ali, Kaqur, Bajram dhe Sadri Meta, pastaj Sadik, Janus dhe Regj Miftari, Malsor Beka, Sadri Tahiri, Nezir Haliti, Him Zeqiri, Zeqir Ahmeti, Brahim Ahmeti, Ali Imeri, Dervish Çekaj, Zymer Zeneli, Kamer Syla dhe Tahir Ahmeti. Kam razi si jenë jashtë i herë, në borë, tani ata robë dhe smin, ka thonë ati vrasim, ti lojmë, ti kalim mrena. E kanë marë Bajra Metën e Limetën, edhe djalin e Kaqur Mecë, Rustem Kaqurën, po edhe tre djemë të Bajra Metës, Hajin, Hysenin edhe Sadrin. I kanë marë lijën nga këtu, është një rrugë këmësore këtu, edhe guri Sokolit, edhe në këti për nër guri Sokolit, i kanë qunë alt dhe i kanë gri, i kanë vra para kullë sa zirlas. Për ushtrisë më lezeze që tu në qëtë kullë, për këti trulli, i ndalë, në më honë, i kanë përshkatue, Alimetin e Bajrametin, dy vlazin, dy djemët e Bajramets, Haz Bajramin e Feriz Bajramin, Rustem Kaqurra, Coli Sufi, Shabat Coli, me siguri 12 më s'po mujmë me i bashku, por këta janë si unë e i di. Babgjyshin tam e kanë lidhë Sadri Tahirin, shpinë për shpinë më Malsor Bekën, Zënel Çekën. Këta gjyshë jam është i vorosin Bëllat Lulla që kanë vrohë Malazes. Ali Miri. Plaku Lan Halili, që provoj t'i shpëton të 7 fëmi të moshës 6 deri 9 vjeç, u zun nga ushtarët dhe u vra bri rrugë bashk me fëmijat. Edhe jënë njështë të poshtë, jënë rarën në gryka tje, poshtë të Bistrica. Për një herë, pa kur farë diskutimi, thonë i kanë shkaju dhe i kanë pushkatua. Edhe i kanë pushkatua 15 vetë. Aty i plagosu rëndë kishtë shpëtuar vetën fëmija Ramiz Nek Lulaj. Kur e gjojnë plakat të i vorrosën me nxesë e gjojnë qalë, thujnë, a ki pas fëtoftë, se ka qenë vjeshtë, a thujnë fëtoftë. Thënë ka muajtë babalan në gji. Ku fomat e të vrarëve kishin betur mbi dhe afër një javë, sepse s'kishte kushti varroste. Banorët e Deçanit edhe t'junit e Isnisit, jo shku i kanë gjithë thonë dekun aty, pre ashtim të Ramiz Nekës, 6 vjeqarë. Që kjo hoxha jem që ka shpetue, 6 vjeqari, kjo ka pos disa plagë. Kure rru isha kënena, vesh jash isha shenjet, po jo mi ungulit në trup, po për shkrit. Kjo kështë qenë mesin e tri kufomave. Në menxers, ka ora 10, ka orë një burë me një grua, më shku në bjeshkë në pleqe. Pleqe është dhe dy bjeshkë më anena. E kanë një zonë thmije të i kajtë. Jën ullat i me pushuë, tashën shkuë kanë këshyre, kanë gjetë, plagosën, e kanë marë këj me mujtë me folhish, që plagë të rona, edhe friga, edhe lagë e gjithnatën, e kanë strehu në pleqë që dy javë. Pe i Bajra Mec edhe Ali Mec, ose Mehmet Alis edhe me Adem Bajramit, dikon 200 antarë jemi tashtë, gjithësaj. Me gjithë presionet, vrasjet dhe persekutimet që ja bën Beles, banorët e fshatit as njëherë nuk u trembën, as nuk u likështuan, kur nuk hoqën dorë nga dashuria për atë dhe, për liri e pavarësi. Por shiqoni, unë jam krenar pëse jam Belazi, edhe mana jo krenaria Malsorit,
edhe pse në kushtet tepër të vështira, Beleja i përkrahu, i strehoi dhe i mbështeti me gjithçka pati luftëtarët e Lirisë, të ballit kombëtar dhe të forcave nacionaliste, të cilët e kundërshtonin riokupimin komunist serbo-jugoslav. Për Koçak si kanë majt dhe Mali Përzharin, Mehmet Agën, Shababashen, që ata kanë nëjë në tri bëllet. Prej vitit 1925 e deri në vitin 1928, Beleja u bë qendër e grumbullimit dhe e strehimit e luftëtarëve, të cilët nuk pajtoheshin me riokupimin serboslav. Në mesin e atyre që gjetën strehim të sigurt, në Belej ishin personalitetet e shquara kombëtare: Mehmet Ag Rashkoci, Dem Ali Pozhari, Bik Boshnjaku, Shaban Basha, Avdi Smajli, Esmail Haku të Martinajve, Adem Shabani i Metehu të Plavës, ndue përleshi me një grup bashk luftetarësh e shumë të tjerë. Mas poj është orë Demalia që tu. Hazir Loha e ka pos doj, e ka prunë që tu, ka full me babën tem, e ka pos mu semin, ka hënu në pa mu se nuk mu i me majtë. Dhe postra e ka majtë Syl Alia, Hasan Alia. Dhe mjesme e ka majtë Hazir Loha, Mus Hajdini, këta dy. Dhe tepër e ka majtë Dimus Tahiri, Halil Tahiri. Prej aty i mbanin lidhjet me grupet e tjera anë e këndë Kosovës. Këtu jenë strehu, këtu kanë hongër, këtu kanë pi, këtu jenë përgadit, jenë dalë, kanë kry aksionet kosakt, edhe jenë këtyje. Për këto grupe janë përkujdesur veçnarisht Hazir Laha, Syl Alia e Mus Hajdini, të cilët u bën një atak besnik të njerëzve të rezistencës kombëtare. E ka po Hazir Laha dhe Malien qëtu. Ati ka pas jetë bestar. Tre dimë e kanë bosh atje. Mus Hajdini i ka mojtë. Beleja është një vend biblik me skishave, me një bukuri përallore. Edhe pse fortifikuar nga vetë natyra e kishte dhe kalane saj, aty edhe sot ruhen listat e vjetër shekullor, ku banorët e kësaj ane bashk me efektet mitike të zanave e shtojzovalleve, e bën jetën e tyre të lirë. Ne Bëllazit jemi një fshat shumë pa disa fshata që jenë rrafshët. Banorët e fshatit kanë jetuar nga blektoria, gjuetia, bletaria e ushqimet të tjera të gatshme si gështenja e të tjera që oa kishtë dhuruar natyra, pasi që vetë natyra malore ofronte pak kushte për bujësi. Jënë marë banorët e fshatit ma shumë me bujësi edhe blektori. Vlavi babgjyshi, ta mu marmë në bletari edhe sot e të shikojnë familja tinja jetë vëpimtari. I ka sot për afërsisht gjarët sopa bletë djali tinja. Me gjitha vëpimtarit, edhe me bujësi, por blektoria ka qenë dega kryesore. Kanë majtë dhenë, dhi, lopë, dhe më honë ma to ka qenë jetesa kryesore. Dërsa edhe tokë buke kemi pas, gjitha këto pjesë, duke në tarë djerina që e në metë, ka pas ara, liva dhe me to kanë siguru ushimin, kanë prej dushkë bungu për dhij, ushimin tjetër për dhenë, kushte fshira, por kryesisht kanë jetue. Banorët e Belejës i ruajtën dokët e zakonët deri në ditët e sotme. Mikpritja, rritet e lindjes, të dasmës e të vdekjes, janë pjesë këtyre traditave. Ata i kujtojnë me ëndje darkat e lamës, të qethat, ditat e verës, Shën Gjergjin, Shën Mitrin e të tjera. Beleja, asnjëherë nuk duroi që mbi këto kreshta të bardha të shkel këmba armikut. Këtë e dëshmoi edhe në luftën e fundit, kur djemt më të zgjedhur të Belejës ju përgjigjen kushtrimit të luftës për liri dhe ju bashkuan radhëve të ushtrisë së lirimtarë të Kosovës, duke i dhënë tre dëshmorë të kombit: Salit Çekaj, njëri ndër komandantët e shquar të ushtrisë së lirimtarë të Kosovës, i rënë dëshmor në betejën e Kosharës, dhe dëshmorët Nysret Shala e Krem Lulaj, luftëtar të brigadës 131 Jusuf Gërvala. Nuk është një Bëllazi si s'ka morë pjesë në luftë, po asë nuk është kur një
që s'ka marrë pjesë edhe në luftat para. Natyrisht se fshati tynë është fshati njohur historikisht dhe pavarësisht terreneve të vështira, atmosferike, kushteve matrona, domethënë në hapësira të bjeshk atje ku e kanë pas, po gjithsesi që kudo që kanë kur janë zhvendosur ata, kudo që kanë kanë lënë ndër edhe kanë lënë vlera. Edhe për historinë tonë, po pse mos më thonë edhe për luftën e fundit ku thuja shumica e marshëve tynë janë kanë ushtar tushëkas. Po thuj se secila familje e Bëllës ka marrë pjesë në luftë. Heroi kombit Sali Çekaj që nga viti 1989 me tërë qenjen ishte mobilizuar në organizimin e luftës armatosur për lirin e Kosovës. Historia do të tregon kush ka qenë Sali Çeku. Sali Çeku në përtubime masovike që i bëjke në për Gjermoni, thojke gjithmonë nëse shkav ka arsy njerë me dek për Kosovë, atëherë na Kosovartë kem 100 herë arsy me dek për Kosovë. Mësali që e i te i kalon për masat e një heroj lokalun, mendoj që a i tashmo është vish një heroj kombi shqiptar, edhe pse jo dhe me thonë edhe Bellaja duhet jetë krenare me figurën e Sali Çekut. Ndër luftëtarët e daluar të Bellës ishin Sali Çekaj, dëshmori kombit, Hasan Ahmetaj, Hashim Shala, Sadri Ahmetaj, Bashkim Shala, Fadil Ahmetaj, Shevçet Lulaj, Musa Çekaj, Dem Lulaj, Enver Shala, Ramush Ahmetaj, Ragip Lulaj, Haji Shala, Demush Ahmetaj, Fazli Shala, Faruk Ahmetaj, e të tjerë. Të paktën 7 luftëtar nga Belleja u plagosën në betejat të ndryshme në luftë për liri si Hashim Shala, Hasan Ahmetaj, Faruk Ahmetaj, Imer Elezaj, Ramush Ahmetaj, Fadil Ahmetaj dhe Muharrem Lulaj. Po, jemi krenarë se kem pas fatin të marim pjesë në luftën e shkrimtarët Kosovës. Ka pas një njumër i madhë i djemëve të Bëllës që kanë marë të përfshi nga gjitha onët, që tash jemi të shkepën atje. Po të gjithë kanë ka treguar trimni edhe vullnet edhe atë dashuri. Edhe është një numër shumë i madh, kem edhe dëshmor, kem edhe invalid, po kem edhe luftëtar shumë të zot që i kanë dalë zot vendit në luftën e fundit. Aty të fillu për Ramushit, Fadilit, Sadris, Hasanit, gjithë këta vlazën, dhe më thonë, Ademit, njipit e tyne, dhe më thonë, kjo ka një grupe për bashkë, edhe nëse flasim për luftën e fundit, pak beteja ka, dhe më thonë, ku pushtet tyne nuk janë një. Me kalimin e kohës, banorët e Bëllës janë shpërngulur për shkak të presioneve të mëdha të pushtetit, izolimit, kushteve të vështira të jetesës, mungesës e infrastrukturës, mungesës e shkollimit e të pamundësimit të jetës në këtë vend. Unë jam Murtez Hasani për Bëllës. Bim dhe qenë mi marë letra që mi qenë vlau. Edhe kom qenë me dite me shkruë dhe me ledzuë, po nuk bim bëllë që mi marë me qutë të tjetër kush, e me kënuë edhe me shkruë tjera për mja qurë. Po në jemi familje e fundit që mi rënë rashë për Bëllës, se o konë problem më dhëtu për shkollë, u deshke me nejt rruga o nejt dikun me flejt e dojt anë e kënej, ne mi rënë vitin 76. Familja e fundit është që jemi djerë për Bëllë në vitin 76. 3 vjetë kemi nëjët në Bëllë, pa asë një kojshi, pa kërkojshi. Është në katë pëse Bëllëja është, populata është gjivendosë, dhe më thonë në përfshatra qytete. Mirë po, rëndësia nuk i ka humbë, dhe unë shpresoj që më rëndan një kohë jo shumë të lartë, mos kur gjo njëzit do t'i kthehen Bëllës. Ata sot janë shpërndarë në përshumë fshatra e qytetit të rrafshit të Dukagjinit e të Kosovës. Numri më i madh i tyre është në Broliç, Bohriqe, Isniç, Prapaçan, Strelc, Grabanic, Potërç të Epërm, Deçan, Pej, Gjakov, Prishtin e në vendet të tjera. Shumë prej tyre gjenden edhe në diaspor. Në Zllapek Ahmetaj, në Grabanic, në Gjakov, do të thëtë janë të shpërndarë në krejtë Kosovën.
Pas përfundimit të luftës, atyre nuk u është lejuar kthimi në vatrat stërgjyshore dhe u është mohuar e drejta e pronës private. Në regjimin e Miloševićit na hopën drejtën edhe për me marrë drum. Po Bellaja e Ulët është rrezikuar edhe me troje, me s'kan drejt me ndërtu diçka, s'kan drejt me se po pretendon kisha me marrë me bot veten atje. Unë mendoj që kisha nuk ka marrë dhe nuk më i merr. Me thënë, tokat e Bellas janë Bellas, edhe ato i takojnë Bellas. Ne respektojmë manastirin që e kemi këtu edhe konsiderojmë si vlerë, jo vetëm të Deçanit, po të Kosovës, por gjithsesi që ai respekt nuk i dejkalon muret e objektit. Me thënë, edhe kisha mrena mureve ka pasunit vetëm, ndërsa tokat e shqiptarve ka kalu koha e Rankovicit e këtyne kur kanë mujtë mja marë tokat, edhe Miloševićit, tash tokat ju takojnë banorve, ata që i kanë trashëgu me mija vjetë, më thonë ato toka historia i një si Bellas. Këtu i kemi Trojet, këtu i kemi Vorezat, këtu i kemi emnat e njerëzve që kanë dhonë jetën. Problemet të shumta u ka shkaktuar sidomos administrata Unmikut. Më shumë se gjysme e Bellas, pa drejtësisht është përfshirë brenda të ashtë quajturës zonë me interes të veçantë, ku manastiri Deçanit u a ka uzurpuar pjesën dërmuese të teritorit. Kisha mumët, me thonë gjithka, për tokën që më kalion babgjyshi. Kisha veç mundët me flejtë aty në shpit, vetë të mirë bërë. Për që të prona tashti, që ne ka zërpu kisha Deçanit, une për veti, si une, si familja jeme, si kajtë borë, farë fisi jonë, Bellazi, jemi shumë shgënym më hesit Kosovës, Deçanit edhe këtë Kosovës. Pse përja lejojnë kisë mi bo këtë sen edhe me lujtë shumë me neve, me fatin tonë. Kjo zonë, e cila shtrihet në 600 hektar tokë pa i përjashtuar as pronat private, u inkorporua si e tillë në pakon e Hatisarit. Veçanërisht në këtë proces është dëmtuar Bellaja e poshtme, banorët e së cilës nuk i lejojnë të kthehen në shtëpitë e tyre, nuk i lejojnë të rindërtojnë as të ndërtojnë asgjë, nuk i lejojnë të shfrytëzojnë pronat e veta private. Të ditë nga brezi jonë, kush është Serbia, dyshojmë se të gjitha këto shija na kanë ardhur pikërisht Deçanit. Kemi qëndru këtu edhe prap apet do të qëndrojmë. Për kundër të gjithave, banorët e Bellas kërkojnë drejtësi, kërkojnë të mundësohen kushtet elementare dhe të mos pengohet kthimi tyre në vendlindje, me të cilën janë të lidhur me fanatizëm. Kulla e parë në Bellën e epërme, ajo e Smail Demushit, sa po është ndërtuar. Bellaxhit janë të vendosur që të rikthehen në vendlindjen e tyre plot lavdi e shkëlqim, që e ruajtën ndër shekuj.